Shikues të nderuar, përshëndetje, ju flas drejt për drejtë nga studio numër 9 televizion, pra studio emisioni frontal me shumë informacione që kanë përgatitur gazetarët tanë mirë, po edhe me lidhje direkte dhe me biseda në studio. Fokusi sot do të jetë tek arratisja e ish ushtarit të ushtrisë qlirimtare të Kosovës Blerim Ramadani, i cili për një kohë të gjatë fillimisht ka qenë në paraburgim. E më pas është vendosur masa e arrestit shtëpiak, ai ka qëndruar për 30 ditë pranë arrest shtëpiak në Shkop, ndërkohë është pritur vendimi që ai të lirohet, për shkak se autoritetet e Maqedonisë së Veriut e kishin arrestuar me një fletë arrest të lëshuar nga Serbia. Mirë, por në kohën kur ai priste që të lirohet nga gjykata në Shkop, ai ka marrë njoftimin se ai duhet të rikthehet sërish në qendrën e paraburgimit në Shkop, dhe për këtë arsye ish ushtari ushtrisë qlirimtare të Kosovës ka vendosur që të arratiset. Për të diskutuar për këtë çështje, unë kam ftuar në studion e emisionit frontal Luani Ahirin, që është nënkryetar i organizatës së veteranëve të luftës së ushtrisë qlirimtare të Kosovës Dega në Ferizaj. Ndërkohë, një lidhje tjetër direkte do ta kemi me Agim Nuhiun, ai ka qenë ministër i punëve të brendshme në Maqedoninë e Veriut, për të diskutuar me të se çfarë po ndodh tash me ushtarët e ushtrisë qlirimtare të Kosovës, të cilët nuk e kanë të sigurt lëvizjen nëpër territorin e Maqedonisë së Veriut për shkak se mund të arrestohen, për shkak të flet arresteve që i ka lëshuar pra Serbia. Ndërkohë, në pjesën e tretë e emisioni frontale do të flasim me Jehona Lushakun, që është drejtoresh të arsimit në komunën e Prishtinës. Me të do të flasim për vendimin e komunës e Prishtinës që nga shtatori në 5 shkolla do të nisë mësimi tër ditor. Do të kemi edhe shumë informacione tjera, por para se gjithash titujt kryesor. Kurti e njoftoi Osmanin për datën që vetëvendosja dëshiron të mbahet zgjedhjet, presidentja kritikon BE-n për qasjen racistë rreth urës së Ibrit. Arratisat nga rresi shtëpiak në Maqedoninë e Veriut, ish ushtari UÇK-s Blerim Ramadani nga ministria thonë se aty ishte ndërruar masa. Vrau babë birë për mal në gradisë Drenasit, Gjafer Bardhe kërkon të shpëtojë burgimit të përjetshëm. Nga shtatori, nxënësit e 5 shkollave në qytet do të qëndrojnë në mësim tër ditën, planifikohet reduktimi të llovisë në komunikacion. Emisionin frontal për sot nisim me presidentin e Republikës së Kosovës Vjosa Osmani, e cila e ka vizituar komunën e Vitis. Mi po krahas temat që kanë bënë me nivelin lokal, ajo ka folur edhe për temat e nivelit qendror dhe më theks të veçantë vendimin e qeverisë së Kosovës për hapjen e urës mbi lumen Ibër. Presidenti Osmani si rallëherë ka qenë kritike me Bashkimin Evropian, mi po ka qenë kritike edhe me qeverinë e Kosovës, e cila ka thënë se edhe amerikanët kanë rekomanduar hapjen në urës, mirë po jo që ajo të hapët dhe me pas të mbyllët. Pas mos dëgjimit të kërkesave nga qeveria për cëllën mesazhin edhe fizikisht, mirë po sikur automjetet të këforit në urën e Ibrit, edhe thirrja për shtyrjen e hapjes së saj për qarkullim është përkohshme. Kështu thot presidentja, e cila vlerëson se për të qenë sukses i përhershëm, plani zbatimit duhet hartuar bashkërisht me aleatët. Ura pa tjetër që duhet të hapet, për në mojemi që kur hapet, mbetet e hapur. E jo që kur hapet, e nëzit një prezencë shumë matë madhe të natës në të. A është në interes të Kosovës që ne të shohem konflikt mes policisë zonë dhe ushtarit Amerikan? Nuk besoj që ka shqiptar që pajtohet me një gjëtë tim. Por ka që dëgjueshme dhe konstruktive, shefja shtetit nuk është edhe me partnerët evropianë. Madje e quan raciste deklaratat e zëdhënësit të BE-s për futjen e temës së urës në dialog. Sa i përkat kimit të BE-n, deklaratat e zëdhënësit të këtyre institucioneve janë mbi të gjitha raciste, që asë nuk besoj që meritojnë më shumë vëmendje, nuk kemi qka pyesim Sërbin, njësoj si kurse kë zëdhënësi nduket është nga Slovakia, që nuk e pyet asë një nga shtetet fqinje kure kalon urën e vetë. E ndonë se lideri lëvizjes vetëvendosje e injoroi takimin e thirrur nga presidentja për datën e zgjedhjeve, kjo thotë se i pranoi preferencat e tij me shkrim. Po, ne mos gabosha i kemi njoftuar publikun para dy ditësh që kryetari lëvizjes vetëvendosje, njëkohësisht kryeministër, më ka njoftuar me shkrim lidhur me datën e preferuar të lëvizjes vetëvendosje. Këto deklarime Vjosa Osmani i bëri gjatë një vizite që e realizoi të enjtën në komunën e Vitis.
Në komunën e Suarekës ka ndodhur një ngjarje e rëndë, një aksident i rënë trafiku ka ndodhur në orët e para të mëngjesit të sotëm në rrugën Prizren-Suarek. Si pasoj, një person ka mbetur i vdekur. Si që bënd të ditur policie e Kosovës, aksidenti ka ndodhur rreth orës 6 të mëngjesit. Bazuar në informacionet e para, në këtë aksident janë të përfshira dy automjete me targa vendore, ku si pasoj e këti aksidenti ka vdekur viktima 40 vjeçar. Vdekjen e tij ka konstatuar stafi përgjegjësi emergjencës në ÇKMF në Suharik. Lidhur me rastin dhe mjetet e përfshira në aksident janë duke kryer hetimet nga njësia e trafikut rajonale të Prizrenit. Në vendin e ngjarjes kanë dalur prokurori i rastit dhe njësi të tjera relevante. Me urdhër të prokurorit të shtetit, trupi i pajit është dërguar në Institutin e Mjekësisë Ligjore në Prishtinë, ndërsa i dyshuari pas marrjes së ndihmës së parë ndalohet për 48 orë në ndalim policor me urdhër të prokurorit të shtetit. Flasim tash për një vendim që ka marrë Inspektorati i Policisë i Kosovës, se cili një ditë më herët ka vendosur që ta suspendoj komandantin policor në Skënderaj për shkak se ai bashkë me një numër të madh policësh në Skënderaj kanë shkuar për ngushëllime në familjen e Faton Hajrizit. Mirë po më pas, Inspektorati ka vendosur që ta suspendoj komandantin. Për këtë çështje sot ka folur edhe kryetari i Komisionit për Siguri Beg Berisha. Shteti Serb i ka shpërblyer policët që kanë vrarë qytetarin e Kosovës Faton Hajrizi. Edhe pse kanë mujt mos me vrarë, sepse sipas rregullave do të arrestu, sepse i kanë pas mundësi. Ndërkohë policia e Kosovës e ka suspenduar një komandant policisë veç pse ka shkuar në ngushëllime te një familje fisnike dhe ndeshme. A mundet të tregu dikush prej inspektoratit dhe prej policisë çfarë krimi ka bënë komandant, çka ka bënë veprim krejt njerëzor? A mundet me mkallzu dikush se ne çka kam mbështet vendimin për suspendimin se mu nuk po ma kap logjika? Apo kemi fillu edhe ne tash me internu edhe familjet si kur kohën e komunizmit? Emisionin frontale vazhdojmë me informacione të tjera. Vrau babë birë për mal në gradisë të drenasit, mirë po Gjafer Bardhi kërkon që t'i shpëtoj burgimit të përjetëshëm. Mirë po për këtë çështje kanë kundështuar familja viktimave. Me duar të lidhura po vjen në instancën e fundit që mund t'a shpëtoj nga burgimi përjetëshëm. Të enjtën në gjykatorën e Supremës në Prishtinë u mbaj seanca për të akuzuarin për vrasjen e dyfisht në gradicë të Drenasit me 5 prill të vitit 2021. Mirë po, para se të vazhdohet me dëgjimin e palëve, gjykatësja Valdete Daka tregon se pse apeli e vërtetoja gjykimin dënues të themelores ndaj Gjafer Bardhit. I akuzuari ka pas pjesëmarje të lartë, ka pas shkallën e pjesëmarjes në veprën penale, moshën e re të njërë prej viktimave, pra në momentin e kryerjes së veprës penale, Arnor Moja ka qenë i moshës 15 vjeçare, shkallën e lartë të dëmit të shkaktuar familjes së viktimave, dhe përderi sa nuk ka gjetë rrethana lehtësuese për të dënuarin, gjykata e shkallës së parë i ka shqiptuar dënim me burgim të përjetshëm duke marrë para. Ndaj kësaj, avokati Agjim Illaku që mbron të dënuarin parashtroi ankesë për disa shkelje në procedurë, shkelje në kodin penal dhe ulje të dënimit. Pasi pretendon se klienti i tij e kreu vrasjen nga pakujdesia, ai kërkon kthimin e çështjes në rigjykim. Thuhet ka dashje direkte të vraj fëmijën që ishte mbrapa tyre të konstatuar në gjitha procesë verbalet nëse paku 6-7 vjetë deri në vlej. Prandaj, dashja si element subjektiv që Gjafer Bardhi në një background që një jetën e ti kur s'ka ardhë kundërshtim me ligj, kur nuk ka as kundërvajtje. E kjo nuk ishte e lehtë të dëgjoj nga gruaja që humbi bashkëshortin dhe djalin e saj. Ndonë se nuk ishte prezent në salë, prokurori Bashkim Zeçaj kërkoj refuzimin e kësaj kërkese nga pala e akuzuar. Përmes avokatit të tyre, edhe familjarët kërkuan nga gjykata që ta lënë përjetësisht të dënuar Bardhin. Kemi bëjë absolutit që dhe prejnë me në efekt në dorë, kur kemi bëjë me një dashët drejt për drejt për prejnë vejeta. Ashtu që pas me gjatë atë e për përpozorën që të përpozorën, në kjesë abrujtës dhe vendet në përshqim dy në ligët në fatë. Si do që të jetë vendimi që do të marë Supremia lidhur me këtë rast, do u dërzohet paljeve një tjetër dit nga shkalla e parë e gjykatës.
Sigurisht edhe në seancat e kaluara, tensioni në mesin e familjarëve të viktimave nuk mungoi as kësaj radhe. E gjykata speciale në Hagu ka vazhduar masën e paraburgimit ish presidentit të Kosovës Hashim Thaçi dhe ish kryetarit të Kuvendit të Kosovës Kadri Veseli. Kjo është hera e 16 që dy krerëve të UÇK-s u vazhdohet të qëndrimi prapa qelis ende pa përfunduar gjykimi. Arsyet tashme janë të njëjta, por marrin vetëm formë të ndryshme. Paneli i trupit gjykuës ka konstatuar se ekziston rreziku që dy të lartë përmendurit të ndërhyjnë në drejtësi bazuar në ndodhit që ata pretendojnë se kanë ndodhur për brenda qendrës së paraburgimit, bazuar në dyshimet për instruksione ndaj vizitorëve për të ndikuar në dëshmitar. Sidoqoftë, paneli i kësaj radhe thotë se gjyqi pritet të jetë i gjatë dhe në vazhdimsi nëse prokuroria synon të mbajë në paraburgim krerët, duhet të jap arsye të forta. Paneli gjithashtu ka hedhur poshtë rrezikun e arratisjes dhe argumentin e mosbashkëpunimit me drejtsinë. Në arrest shtëpiak ka qenë ish ushtari i Ushtrisë Lirimtare të Kosovës në Maqedoninë e Veriut, pasi i njëjti me herët ishte arrestuar nga autoritetet maqedonase me një fletares që ka lëshuar shteti i Serbisë. Fillimisht ishte arrestuar, më pas ishte lënë në arrest shtëpiak. Mirë po në ditën kur pritej që ai të lihet i lirë dhe të vijë në familjen e tij në Kosovë, gjykata në Shkup kishte vendosur që ai të rikthehet sërish në paraburgim. Mirë po ish ushtari i Ushtrisë Lirimtare të Kosovës Blerim Ramadani ka vendosur që ta ratiset. Çështjes Blerem Ramadani nuk po i shihet fundi. Ish ushtari i UÇK-s që u arrestua nga autoritetet e Maqedonisë së Veriut u arratis këtë ajte. Ai po qëndronte në qajër të Shkupit pas vendimit të gjykatës kompetente maqedonase me një gusht ku ja ndryshuan dënimin Ramadanit nga paraburgim në arresht shtëpiak. Si pas këti vendimi, a i do të qëndrante në arresht të pjak dhe me 16 gusht, por gjykata mori vendim për ndryshimin e masës së sigurisë për të rikthyer sërish atë në paraburgim. Ish ushtari i UÇK-s u arratis ku mori vesh këtë vendim. Autoritetet në vendin qind të Kosovës, kur kuptuan se ai më nuk ndodhej në adresën e caktuar nga gjykata, lëshuan urdhër arrest për kapjen e tij. Autoriteti gjyqësor kompetent ka dorëzuar dokumentacionin në Ministrinë e Punëve të Brendshme për dhënien e fletarestit qendror për personin B.R, pasi aktualisht është i padisponueshëm për forcat e rendit. MPB po ndërmerr masa për gjetjen e personit. Por ky veprim i Ramadanit po lavdërohet nga kreu veteranëve në Kosovë, i cili pati edhe një paralajmërim. Pasi nga arresti, shtëpiak vendosën që ta kthenin në paraburgim me qëllim ekstradimin në Serbi, Blerim Ramadani u arratis dhe bëri shumë mirë. Shteti artificial i Maqedonisë pas ka lëshuar fletares ndaj tij sepse do që të zbatoj urdhrat e Vučićit. Ky pushtet i ardhur në Maqedoni e që fatkeqësisht në emër të ndryshimit u ndihmua nga Kurti, po i përndjek veteranët e luftës së UÇK-s. Por le ta kuptojnë se nëse vazhdohet kjo politike përndjekjes së shqiptarëve për çdo eskalim të situatës, do të jenë përgjegjës. Reagim ndaj këtij rasti pati edhe nga Serbia. Ministri Punëve të Mbrendshme Ivica Dačić e ka quajtur skandaloz arratisjen e Ramadanit derisa shtoi se do të kërkojnë shpjegimin nga autoritetet maqedonase. Me 2 gusht kur u mor vendimi për të ndryshuar masën e paraburgimit të Ramadanit, dy zyrtarët e lartë të Vlenit, Izet Mexhiti dhe Arben Taravari, thanë se ishte merit e tyre që Ramadani u lirua. E për këto deklarime gjatë ditës u pyet kryeministri Mickovski, i cili tha se nuk ishte në dieni. Nuk kam dëgjuar se janë lavdruar se e kanë liruar. Nuk kam dëgjuar për diçka të tillë, që të jemi sinqert, as nuk i kam lexuar. Nëse vetëm trajtoni këtë temë, nëse nuk gaboj, ishte në paraburgim shtëpiak ose është dashur që të jetë. Ramadani në bazë të fletaresit ndërkombëtar të Interpolit nga Serbia u arrestua në pikën kufitare të Jashnicës me 17 korrek dhe u dërgua në burgun e Shutkës për 30 ditë paraburgim ekstradues. Mirë po tash, ish ushtari i Ushtrisë Lirimtare të Kosovës ka vendosur që të ratiset për shkak se e ka ekzistuar rreziku që ai të shkojë sërish të kthehet në qendrën e paraburgimit, më pas eventualisht ai të ekstradohet në Serbi.
Rosti i tij tregon pak edhe për fatin që mund ta kenë edhe ushtarët e ushtrisë lindore të Kosovës, të cilët janë të kërkuar nga Serbia dhe që eventualisht mund të shkojnë në Maqedoni dhe mund edhe të arrestohen. Për të diskutuar për rastin e Ramadanit, mirë po edhe për rastet tjera që mund të ndodhen për ish ushtarët e ushtrisë lindore të Kosovës, me mua në studio është Luan Jahiri, që është nënkryetar i organizatës së veteranëve të luftës së UÇK-s dhe Iga Neferizaj. Luan, mirë se erdhe. Mirë se gjetëm. Faleminderit shumë që jeni pjesë emisionit frontal. Faleminderit për ftesën e interesimin e përgjithshëm. Absolutisht, jemi shumë të interesuar për ditur për fatin e ish ushtarit të ushtrisë lindore të Kosovës, ka qëndruar gjatë edhe në paraburgim pas edhe në arrest shtëpiak, sot është arratisur. A ke folti me to? Po patjetër, ne jemi ndëgju me blerimin, ne jemi ndëgju gjatë tan kohës pas lirimit të tij nga në arrest shtëpiak, sa ka qenë në kohën tash, po sot edhe mbram, blerimi është mirë, po. Ka bën një veprim, ndoshta që mendojmë që është i duhur, për shkak të veprimeve që ka ndodhë, për dysha i ka qenë i mendimit që të qëndroj deri në fund, të qëndroj të përfundoj gjyqin dhe të lirot, si që ka qenë e para parë, dhe mbrana një muaj. Po, ju keni folë, edhe mbram keni folë, apo? Po, kemi folë, po mbram. Po. Sigurisht sot keni folë gjithashtu, po më interesan, kur ka vendosë ajmo arratis? Jo, vendimi i ti për arratis e ka qenë një inisiativ pas vendimit të marë në mëzëni për këthimin e ti në paraburgim. Pra, aje është njoftuar që... Po, aje është njoftu nga gjykata e dytë e apelit, do me thënë që ka vendim për rikëthimin e ti në paraburgim, dhe rikëthimi i ti paraburgim, po dhe rikëthimi i vendimit për ekstradimin e tij. Po, në Serbi. Po, në Serbi, që ka qenë mos dhe realisht ai deri. Ai është njoftuar, fal, ai është njoftuar zyrtarisht, domethënë për vendimin e gjykatës. Po, besoj përmes avokatit ka vendim, domethënë që është lëshuar vendimi nga gjykata apel, se për shkak se gjykata themelore ka marrë vendim që të lirohet me blerimin dhe të ketë mos të ketë vendim në ekstradimin, por gjykata e dytë, gjykata apelit, për shkolla e dytë kur ka shurtuar, e ka marrë vendim që ta rikthej. Ta rikthej blerimin në arrest po? Dhe të shqyrtohet prapë vendimi i ekstradimit në Serbi. Dhe ajo që ka shty blerimin për të marrë këtë vendim të tij dhe të bëjë një iniciativë të vetën dhe të largohet nga Maqedonia. A ju njoftoi mbram që apo sot që e ka vendosur të arratisë? Jo, ai nuk ta ka njoftuar. Po, realisht ai ka marrë vendimin vetëm një iniciativë të tij e veçantë, pa qitë askën kesh në Maqedoni, për shkak se ju e dini ka pas një adresë dhe ka garantuar dikush për lirimin e tij, pa qitë kërkën askën depozitë të keqe, ka marrë vendimin vetë dhe është larguar nga atë. Unë prapë them nëse ne kishim pe iniciativës personale ai ka bënë një vendim të mirë. Po. Dhe unë do të kësha bërë edhe ato. Realisht ka shumë veteran shuk tonë që kanë thënë që nga dita parë që ka qenë në arrest të pjak të largot, por vendimi blerimit, po dhe jonë si organizot ka qenë të përfundojnë procesin. Po, të presim që përshkak që ai vendimi ti do të liran të neve tjereve veteranve. Po. Kërkesa e Maqedoni nga shteti Maqedon ka qenë që të pasivizohet e listë, që kam vepru qeverit paraproke. Ne edhim që kjo listë që 25 vite dërzohet nga Serbia në Interpol, po qeverit paraproke nuk janë marrë me këtë listë, e kanë pasivizu këtë listë dhe realisht ne kemi lëvizën për Maqedoni. Po, tash është rikthyer. Po, është rikthyer dhe është shtu me emra sa dim ne. Por shka është ajo është ne veteranët ushtrisë lindore kërkojmë nga qeveria e Republikës Kosovës realisht ne duhet të jetojmë të lirë. Ne kemi luftuar, ne kemi luftuar. Ne flasim sigurisht gjatë për fatin që mund ta kenë ish ushtarët e ushtrisë lindore të Kosovës aq më tepër, ajo pjesa nga Ferizaj dhe ajo pjesa tjetër Kaçane kanë lidhje që kanë edhe lidhje edhe familjare dhe lidhje tjera me Maqedoninë e Veriut. Çka tha sot kur fole me Blerimin? Blerimi nuk kemi folë atë gjatë, kemi folë shumë shkurt, vetëm në atë aspektin që edhe unë kam lavdru për vendimin që e ka marrë se është e vështirë të kthehet në paraburgim dhe ti të pritesh të kthehesh në Serbi. Shumë vështirë. Ndoshta shteti Maqedon nuk do ta kente, kishte guximin ta kthente, po ndoshta do ta kthente, do ta ekstradonte Serbinë tash nuk mund të arrestuohet dhe mund ta kthente. Nuk mund. Ndoshta do ta mante deri në përfundim procesit dhe ta lirante, që do të ishte një e mirë, po nuk ka pas bashkëpunim me Blerimin apo të njoftuohet për atë rast të thënë që jemi duke të kthyer në kemi kërkesë për të kthyer në paraburgim për të marrë një vendim për të liruar në përgjithësi. Domethënë vendimi është marrë pa dijenin e tij, kur kundrejt asaj që gjatë tan kohës Blerimit ju thonë që ju është thënë që ti do të lirosh, pra na muajit, pa mbrit dita e fundit e muajit, ti do të lirosh dhe do të shkosh në shtëpi. Ku ndodhet Blerimi? Blerimi ndodhet në Kosovë. Në Kosovë, ka domethënë në Kosovë. Patjetër në Kosovë ndodhet Blerimi.
Si ka ardhur kështu? Jo, ato nuk kemi ndjenjë si ka ardhur. Domethënë është në Kosovë, sigurisht e familjes. Por vetë nuk e kemi pasne, nuk e dim asnjë sakt ku është blerimi. Do ta shohim ditën e vjen. Besoj që ai do të dalë në Kosovë. Po. Është në shtet vetën, është në një shtet që ka luftu. E ka përkrojën e gjithë neve, por do ta ketë edhe përkrojën e shtetit. A e ka përkrojën e shtetit? Nuk kemi ende, nuk kemi, domethënë. Po, po është proces shumë i shpejt, domethënë sot, nesër, realisht ndoshta unë e them do ta diskutojmë edhe në organizatë të veteranëve, do t'i rekomandojmë blerimin që të lajmërohet pranë institucioneve këtu të sigurisë në shtetin tonë, të kthehet të kalzojë arsyet e veta, krijtim në ndjeni. Sigurisht institucionet tona nuk e quajnë Maqedoni, inshallah. Jo, nuk besoj se ndodha, nuk besoj se është po flitet për një fetares që është lëshuar nga Serbia për krimet, gjëja që po kanë kryer. Duhet ta sqarojmë një çështje. Po. Veteran lufta ushtrisë shqiptare ka qenë në Kosovë. Po. Ne kemi luftuar në Kosovë, kemi mbrojtur tokat tona, kemi mbrojtur shtëpitë tona. Kemi luftuar për lirinë e Kosovës, kemi luftuar ta gëzojmë këtë liri. Ju vetëm dëgju Daçiqin thotë që lirimi kërkohet për krime lufte që të cilat kanë ndodhur në Kosovë. Po çka intereson Daçiqin Kosova? Kosova ne ka humbaj me 1999. Nuk ka më kuptuar. Nuk ka më Kosova, është kalim Kosova. Nuk ka shkalim me neve. Nëse ne shkojmë në Serbi, e drejtë e tina shkadush në të veprej me neve. Po, në Kosovë nuk ka shkalim. Nuk ka luftëtar dhe ushtrisë shqiptare që i paraqitet Serbisë për krime që kanë ndodhur në Kosovë. Nëse ka krime supozuara, është shteti jon. Shtetin që kemi pas gjykata të tëra, shumë raste që janë shurtu veteranët e luftës edhe janë dënu, po ka pas raste, po tash e kemi në gjykatë speciale që është të marrë me krimet e luftës në Kosovë, që se ka pas diçka, blerimin do të marrëshin ata, apo do të marrë një gjykatë në Kosovë, po jo absolut, ne të përndje kemi në shtetet e rajonit me një gjykatë, me një vendim të gjykatës, vendim të shtetit sërbë, që e cila nga përndjekja ndë. Nuk jemi të pajtimit që asin shtet nga rajonit të mirët në ato lista, por shka është obligimi që qeverisë Kosovës, është obligimi që qeverisë Kosovës që të punoj me shtetet e rajonit, t'i pasivizohet të lista, të kërkoj. Është e prishme që Serbia, duke gjenë se pra ka bon luft këtu, ka luftu më shtarët ushtrisë që indorat Kosovës, i ka përzonu që ka ja ushtrinë e policinë sërbë, është edhe prishme. Por të ndodh që arrestimi i tyre të ndodhë në Maqedoninë e Veriut, një vend mik, është pak mohabit. Për këtë çështje do të flasim në lidhje direkte me ish ministrin e punëve të brendshme të Maqedonisë së Veriut, zotin Nuhiu. Përshëndetje. Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Faleminderit shumë që jeni pjesë e emisionit Frontal. Po na befasojnë veprimet e fundit të autoritetit të Maqedonisë, pra po arrestojnë pjesëtarë të ushtrisë lirimtare të Kosovës, po rrezikojnë që të ekstradohen madje edhe në Serbi pas fletarresteve që i ka lëshuar pra Serbia. Çka po ndodh me shtetin e Maqedonisë që po i arrestojnë ushtarët e UÇK-s? Tani do dua të theksoj që pavarësisht faktit që pas formimit të qeverisë së re po krijohet një frymëzim i ri për një dominim, për një superioritet të Maqedonasëve karshi shqiptarëve brenda institucioneve të shtetit. Tani më të gjithë kanë këtë shqetësim. Megjithatë nuk dua të ndërlidh drejt për drejt edhe me rastin e fundit të ish ushtarit të ushtrisë lirimtare të Kosovës, zotit Blerim Ramadani, për faktin se edhe Maqedonia po edhe vendet të tjera janë futur në spiralin e zemërimit që po shkaktohet nga abuzimi me vetë Interpolin nga ana e Serbisë. Dhe tani të gjithë e dim ne që merremi me zhvillimet e Interpolit që Serbia nuk është rasti i parë ky me Blerim Ramadanin që ka abuzuar me Interpolin në Lion, për faktin se ne kemi edhe raste të tjera që Serbia në mënyrë autoritare për të huakmarur me betejat e para sa vitesh kur edhe u zhvillua lufta heroike dhe një histori e re patriotike kombëtare e krijuar nga këto ushtarë dhe tani përpiqet edhe të hakmerret. Kjo hakmarrje nuk është e para, por sigurisht mendoj që nuk do të jetë e fundit, sepse ju a duhet që këtë hakmarrje t'ia mundsoj Maqedonia e Veriut Serbisë. Tani shqetësimi është pikërisht këtu, se gjyqësori, autoritetet gjyqësore të Maqedonisë së Veriut, sipas vlerësimeve të tona, kam bërë aktin jo human me rastin e shqiptimit të masës së paraburgimit, më pas edhe masës arrestit të shtëpis, kur ne të gjithë dim se cili është motivacioni i Serbis në raport me fletarestin që e ka lëshuar për Blerim Ramadanin. Të gjithë dim se Serbia po qëron hesapet
me ata të cilët e shënuan historinë më të re të lavdishme patriotikës shqiptarëve të ish Jugosllavisë. Dhe ajo është qetësuese kur gjyqësori i Maqedonisë ka pranuar faktin e ekzistencës së dyshimit të bazuar se Blerim Ramadani ka kryer vepër penale, ashtu siç e ka kualifikuar Serbia. Në anën tjetër, ne të gjithë kemi informacione dhe tani është fakt notor që Serbia disa herë ka manipuluar, përkatësisht ka abuzuar me institucionin e Interpolit. E dhimbshme është që mungon një reagim institucional i fort i qeverisë së Republikës së Maqedonisë së Veriut, po edhe i qeverisë së Kosovës. Sigurisht që prioritet... Qeveria Maqedonisë së Veriut në raport me këto zhvillime, flasim për rastin konkret, eventualisht urej që të mos ndodhë, mirë po nëse kështu veprohet mund të ketë edhe rastet e tjera ndaj ushtarëve të UÇK-s. Po tani ne dim se numri i ushtarëve të ushtrisë shërimtare të Kosovës sillet prej 13.000 deri në 15.000 ushtarë, të cilët kanë qenë të shpërndarë në 7 zona operative, apo jo? Janë ata të cilët e bën histori më të lavdishme që Serbia asnjëherë nuk do të fala për një gjë të tillë. Por çka është reagimi institucional i shteteve? Dhe këtu dua të ndalem. Në njërën anë ne kemi një fushat që po bën Serbia, jo më herët se në pranverë të këti viti. Ministria e Punëve të Mbrendshme të Serbisë mori iniciativë që të hapet biroja rajonale e Interpolit në Beograd. Dhe nuk kemi asnjë reagim nga autoritetet e Kosovës. Çka bën qeveria e Kosovës, Ministria e Drejtësisë, Ministria e Punëve të Jashtme, karshik kësaj iniciative? Edhe ato me motivacion se do të kontribuojnë për sigurinë në rajon dhe për një rend të ri të një drejtësie të re në Evropë dhe më gjërë. A mund të paramendojmë si kur kjo iniciativë të miratohet dhe në Beograd të kemi biron e 7 të Interpolit në shkallë botërore? Dhe pikrisht, këto janë ata shqetësimet tona dhe zemërimi sigurisht që do të përfshihet edhe në spiralet të tjera edhe të institucioneve të Maqedonisë së Veriut ose në vende të tjera. Nuk ka ndodhë, zotin Uhiu, ju keni qenë vetë ministri i punëve të brendshme, nuk e di në kuën tuaj, ka ndodhë diçka e ngjajshme? Tani ka ndodhur edhe më para, duhet jemi sinqertë se rastet të tilla kanë ndodhur, mirë po, megjithatë autoritetet gjyqësore nuk janë ndalur për të trajtuar fletarestin e lëshuar nga Serbia, sepse edhe zoqët e malit, edhe fëmijët në Djep, e kanë të qartë se pikrisht motivacioni i autoriteteve të Serbisë, karshi ushtarëve të ushtrisë shlirimtare të Kosovës, është vetëm hakmarrja për betejat e lavdishme që kanë krijuar këta pjesëtarë. Për fund, cili është mesazhi që ju keni për ushtarët të ushtrisë shlirimtare të Kosovës që eventualisht dojnë që ta vizitojnë Maqedoninë e Veriut në këtë kohë? Tani shikoni, të gjithë janë potencial që të mund edhe të ndalohen nga autoritetet e Maqedonisë, sepse nuk ka një zë të fuqishëm. Ki zë i fuqishëm të duhet të i përket edhe qeverisë e Kosovës, edhe qeverisë e Maqedonisë së Veriut, edhe të Shqipërisë, pse jo edhe vendeve të tjera të cilat proklamojnë demokraci, drejtësi dhe dinjitet njerëzor. Ata do duhet të ngrisin zërin që të gjithë fletarestët që lëshohen nga Serbia kundrejt shtetasve të Kosovës të mund edhe të kenë një filtr në Interpol që ata të mos publikohen, përkatësisht të mos efektuohen. Por, do duhet të bëj thirrje që edhe qeveria e Republikës së Maqedonisë së Veriut të ngrej zërin institucional që të mund të përcjell mesazhin dhe të bëj të ditur se motivacioni që kemi fletarestën të lëshuar nga Serbia kundrejt ushtarëve të ushtrisë shërimtare të Kosovës është po ashtu motivacion për hakmarrje. Kjo mungon. Do më thonë, ne nuk e kemi dëgjuar as me zë, as me vesh, as me figurë, që dikush të del që të thotë se këto fletareste janë me motive për hakmarrje ndaj pjesëtarëve të ushtrisë shërimtare të Kosovës. Zotë Kujut, të falenderoj shumë që ishe pjesë e misionit frontal. Faleminderit e ty. Tërko këthejmë në studion e misionit për të vazhduar bisedën më tëftuarin tim, zotin Ljuban Jahiri, pra
A është problem tash për ushtarët UÇK-s që të lëvizin atë pjesë? Jo, është problem, po jo për gjithë veteranët. Mm-hmm. Duhet kuptuar me lista. A dihet kush? Lista jo, nuk mund të dihet. Janë disa lista që janë publikuar, nuk kanë bënë me realitetin, por është obligim i shtetit tonë, mm-hmm. këtë deshta ta themon fillim. Është obligim i shtetit tonë që të siguroj listat e Interpolit. Pra njoftoj ata veteranë, të cilët janë listë, që ju jeni në këto lista dhe të keni kujdes, ndërsa të tjerët janë të lirë. Nuk është që jemi gjithë ata veteranë në ato listat Interpolit. Po, po. Se unë e di sa është lista, njëherë ka qenë 180, tash kanë thonë janë 350 apo 400 veteranë. Do të thonë kur në çështën 400 veteranë në atë listë, nuk do të jemi 25000 veteranë apo 30000 veteranë. Po, po këto listat po updatohen, po ndryshojnë. Updatohen, updatimi i listave ka ndodhur pak edhe me publikimin e listave të mëhershëm, kur kemi aplikuar ne për statusin e veteranëve, ka qenë një e padrejtë jona kur lista janë publikuar, janë publike me numra personal, ka qenë një shkelje e jona emrave tonë, domethënë kur emri i babës, numri personal, gjithë janë paraqitur se dorto para çelit, ne parashit nga shteti në atku që ka qenë një shkelje e drejtave tona, nuk është shfriguemi ne. Jo, që ato lista janë publikuar dhe që jemi veteranë, nuk e kemi problem, mund tash për ata që shkojnë në Serbi do të më prit. Po. Është prat nga Serbia, po jo për shtete të tjera. Mm-hmm. E padrejt po them që obligim në veçantë të qeverisë së Republikës së Kosovës është të siguroj listat e Interpolit, për shkak që janë lista që nuk sigurohen në kanale private. Mm-hmm. Nuk mund është ti të asigurosh emnin nga një policë që është në kufi. Për shkak që nëse ai të shkon emnin, ty don më të bën mirë dhe ndezet ai drita kuqe, ti duhet të jesh aty apo ai humb vend në punës apo edhe shkon në burr. Por është obligimi i qeverisë, ministrisë drejtësisë që të kërkoj nga Interpoli ato lista të mos i bëj publike, mm-hmm. ne themi që jo publike, jo, nuk kanë të bëjnë këto lista, këto janë listat tona. Realisht me logo të UÇK-s si qatë Interpoli. Po, ja, këto janë Serbia, si shduket i ka publiku. Po, në kamu i mjë publiku, po në këtë para një kohë. Për këtë lista e po të fjolën, mm-hmm. po është obligimi qeverisë që të siguroj ato lista për mes Ministrisë drejtësisë, na njofta individualisht. Po. Jo, do më thonë të bëjë listë publike, po ata emra që jemi aty, na komunikoj se cilin nga ne, kusht është që thotë që ti, do më thonë, në këtë listë e Interpolit. A shkon në Maqedoni? Unë në Maqedoni kom shku me mija. Ja, tash po flasë. Nuk kom shku pende, na kemi boftes nga arrestimin blerimit veteranve që të kemi kujdes. Ka veteran që kanë shkuar, pra të thamë, ka veteran që kanë shkuar, nuk kanë arrestuar. Nuk janë gjithë veteranat në atë listë të Interpolit. Unë për vetën nuk kam shku Malzi kurk. Emri ka qenë në Malzi, nuk kam shku Malzi kurk. Për shkak se nuk e kemi në shtet, edhe nga Malizi ndoshta është prit, po edhe tash e kemi në shtet me këta me ata kemi bashkëpunim, por në shtetet derisa ne lëvizëm lirshëm në për gjithë Evropën e gjithë botën tash edhe me liberalizim të vizave, të mos lëvizëm në shtetet e rajonit është vërtet e padrejtë për neve në përgjithësi. Blerimi tash, domethënë është kthyer në Kosovë, ju thatë që ai duhet të kontaktojë institucionet e Kosovës për t'i treguar çfarë ndodhet në Kosovë. Nuk besoj që institucionet e Kosovës mund ta bëjnë një veprim ose një gabim çfarë kanë bërë autoritetet maqedonie. Ne si organizatë veteranëve Dega në Ferizaj do ta kemi një takim së bashku kryesia organizatës. Do të shikojmë rekomandimet, do të konsultohemi me avokatët, me avokatën e juristëve dhe do t'i japim një rekomandim blerimit çka të veproj tutje. Unë besoj që blerimi do të jetë i lirë në shtetin e vet. Absolutisht. Ka luftu. Se ka luftu. Ka luftu për lirinë që. Çfarë ushtari ka qenë blerimi? A keni luftu bashkë? Blerimi po peshëni në këtë fatë, blerimi ka qenë një djalë i ri. Jemi moshatar bashkë me blerimin, kemi qenë gjem 3. Kemi qenë në shtëpi sot. Po, jemi edhe sot, kemi qenë në shtëpia tona. Po, nuk kemi që kemi bërë krime. Nuk ka ushtari ushtrisë shqiptare të Kosovës. Edhe ata që i kemi në Hogë, nuk ka pas krime luftës në Kosovë. A i ka bashkë me blerimin, dhe më dhonë? Po, kemi qenë bashkë me blerimin në zonë e Barabashkë, kemi qenë një zes në zonë në Redimës, në Jezes, në Reçak, në Mollopolc, terenit që kemi lëvisë së bashku, kemi qenë në mas luftës bashkë. Po. Janë akuza nga Serbia që janë fabrikuar për gjithë veteranit luftës, janë preshme. Unë për thëmë edhe atë, që se ti një veteran i luftës lëviz në Serbi, mos të pretë që se ko një akuzë. Akuzat janë të përgjithme në Serbi. Veç që janë gjithë emnin. Po, emni kam jaqit, edhe është i Ferizojt, i ka është i Meredimës, edhe i ka akuzat e gaqme i ka. Serbia nuk e ka problem, edhe me kriju njerëz aty për atë. E kanë atë janë është, asë shtetit që vazhdimisht kanë kriju kësi raste. Mas luftës që ka po blerimi? Blerimi ka punu. Po kishin edhe në FSK dhe në TMK? Po, ka qenë edhe në FSK, edhe tash ka edhe në kontributin për këtë liri që përgëzojnë, bashkë me familje. E tash për cenohet liria kur për delë jashtë teritorit Kosovës? I cenohet liria, urojnë të mësë nësë cenohet. Kjo është, kush e ka obligim këta? Ka obligim qeveria Kosovës. Po. Obligim e ka qeveria të najsiguroj jetën, najsiguroj lirin në lëvizës neve, veteranve në përgjithi, po gjithë poplin në përgjithi.
Nëse ne nuk lëvizëm të leshëm, ne që kemi luftuar për këtë liri, çfarë liri e çka është kjo liri? Kush më shumë se e meriton lirin? Kush e meriton? Kush e meriton? Nëse ne nuk mund të lëvizëm, çka të themi më shumë? Po. Ju po kërkoni nga qeveria e nga institucionet e Republikës së Kosovës, mirë, po cila është kërkesa që keni për institucionet e Maqedonisë së Veriut? Maqedonia e Veriut është shtet mek i Kosovës, e kam thënë në emisionet e kaluara. Nga ka 25 vite që kemi bashkëpunim në të gjitha sferat e jetës. Në Maqedoninë dhe realisht ne ferizoj ana siç e thatë edhe ju, kemi lëvizje ditore, ndoshta 2-3 herë në ditë në Maqedoni, kemi bashkëpunim të jashtëzakonshëm me Maqedoninë, qoftë në biznes, edhe me familje, po edhe me biznes, edhe me biznes, po ata vinë tek ne. Nuk e kuptoj. Nuk e kuptoj ku don me arritë qëllimi, por edhe takimi i dy kryeministrave. Mu pak më kanë djedh atë që nuk do të lirohet Berimi, sepse ata e qëtën atë rasën e Mosrës, po, e qëtën atë rasën e Mosrës, e bënë një krasim që së zdojë të ishte një krasim. Momentin që ata e qëtën që do në këta të janë, të nga dorëzorën nga Kosova, unë po që nuk është një mirë atë. E ju thëni që Berimi ka bënë mirë që ka vendosë mu Aratisë? Tisha adhon, adhon isha ratis. Adhon, dhe më thënë, derin dje, unë kam qenë me Blerimin. Shumë veteran, shumë shumë tonë, kanë kërkuar nga Blerimin që ditën e portë. Po, të Aratisës. Po, nuk ka qenë problemi e Aratisës tina, se i ka nejtë. Në qysh mund të themi, ne shtetë të mazdan, kam o një vendim, arra shtëpia, këshfarë rrejtë se shtëpia, ku ka Blerimin, shtëpi në shko. Nuk ka Blerimi, po ka garantu dikush për ta, po në atë garancionin që është nga dikush, por ndoshta unë po thamë edhe ata pak e kanë nxitë këtë situatën, këtë të larguhet, të thëtë sërbis, të thëjnë atë sërbis që në patëm e pru, po në iki, edhe që të rujnë raportet. A ka ndikin Sërbia në Maqedoni tash? Bëse që po, me pom që nga fillimi, dhe më thëmë Daqiqi edhe Vuqiqi, vazhdimisht kanë qenë në Maqedoni, kanë komunikime të vazhdueshme me këtë qeveri. Folën për do patrullat përbashkëta. Po, patrullime kanë qenë ndoshta edhe më herët, po jo në këtë sferë që janë tash. Kanë qenë edhe më herët, po unë besoj që është një bashkëpunim më i madh me këtë qeveri tanishme, por faktori shqiptar në Maqedoni do të kenë ndikim sigurisht që kanë pasur të kaluar. Sa realisht nuk themi se qeveritë paraprake të Maqedonisë kanë qenë më të mira, po faktori shqiptar ka qenë më fuqishëm. Po ka qenë më fuqishëm dhe domethënë vendimet e tyre i kanë ndikuar. Fjallë e të me kanë diku që në veprimit e shqetën, po, në veprimit e shqetën Maqedon. Së më temi që edhe qeverit para pakën dhe shtesë nga këshin arrestu. Po, por e ka qenë mbrojtje nga... Po, thadhe zotin u ju që ka qenë më herët, mirë po nuk ka shku dirin ato sa më ju arrestu, më ju... Ne kemi edhe rastet Interpolit të arrestu, më ju e dini edhe në vendë ndërkomtore, kemi dhe më thonë edhe rastet në Fatmir Limës, e Agim Qikot, e kemi edhe rastet të tjera që ka ndu, Ramushit komandon Ramush Anadine, po ka qenë ditore ato arrestime, është pasivizu e listë dhe jenë liru. Unë të falenderoj shumë që ishe në emisionin frontal. Unë dy falenderoj juve për e gjitha medjeve, në përgjithësi, për interesimin e vazhdueshëm për Blerimin, për interesimin tonë të veteranëve. E drejtë jona është të gëzojmë këtë liri. E drejtë jona është të jetojmë të lirë dhe të lëvizim të lirë në për gjitha shtetet e rajonit, gjitha shtetet e botës. Pa e përjashtu Serbinë, nuk mirëm me Serbinë, por për ndryshe duhet të jetojmë të lirë dhe qeveria duhet na mundësoj lëvizin e lirë. Gjithë veteranëve të ushtrisin. Po, të zërë. Falënderoj edhe njëherë që ishe në emisionin frontal, ndërkohë ne shikues të nderuar vazhdojmë emision me informacion të tjera. Sot ka mbajtur konferencë për shtyp Partia Demokratike e Kosovës, dy deputetët e këtij subjekti politik kanë thirrur gazetarët dhe kanë folur për subvencionimin e librave për fëmijë nga ana e Ministrisë Arsimit dhe dyshimet për dallavere. Zëruna Gauci që ka kalu me votat të vjedhëna në kuvend. Një nga një po i nëmrojnë shkelet ligjore që si pas tyre i bëri Ministria e Arsimit. Pa u fut në procedurat të regullat të ndëruse si që parashikon ligji, e ka morë prap vendimin e njët që me shku me modelin e njët. Për këtë arsye, Partia Demokratike e Kosovës është e bindur se Ministri Arberiena Gauci duhet të jetohet nga organet e drejtësisë. Ne kemi boftes që këtu ka punë prokuroria speciale, ata do të hetojnë. Ka janë shku këto miliona sepse nuk po dihet ka janë shku. E kjo thirrje nga dy zyrtarët e partisë më të madhe opozitare po bëhet pas vendimit të moshtit që furnizimi me tekste shkollore i nxënësve edhe këtë vit të bëhet përmes subvencionimit të prindve. Sikurse në konferencën e së mërkurës edhe këtë të së enjtës, PDK po akuzon ministrin për afërsi me një shtëpi botuese. Duke përjashtu kështu shtëpit botuese dhe pastaj duke mundu që ta favorizojnë dhe ndonjë marrëdhënie klienteliste me ndonjë shtëpi botuese eventualisht. Si pas profesorit të PDK-s, moshti po përdur dhunë psiqike të prindrit. Përveç që i ka godit prindrit, pra thëmë nuk do të prejtë gruja Albin Kurtit pra librarive,
përsëris, po do të presin prindët, gratë, motrat, hallnat, tezet, ogjat, ne që jemi këtu, që punojmë këtu, që jetojmë këtu. Madje kjo është shumë e vështirë për disa prindë, do të më marr lepi shefit e shefes me dal pauzën me ble librat. Se qeveria ka zhvatur buxhetin e shtetit me këto subvencionime, e thot edhe bashkëpartiaku i tij Bekem Haxhiu. Kjo është kesportërim, është zhvatje e buxhetit të shtetit, sepse oferta e shtëpive botuese në vitin e kaluar ka qenë 4 milion e 800 euro. Dhe nga 4 milion e 800 euro, brenda një viti, ministria ka planifikuar të shpenzojë mbi 20 milion euro. Sipas vendimit të ministrisë, 280.000 nxënës të klasave nga e para deri në të nëntën do të subvencionohen për tekste shkollore. Me 80 euro do të përkrahen nxënësit e nivelit të ulët fillor, teksa ata nga klasa e 6 deri në të nëntën me 110 euro. Mbesim ende me nxënësit, mirë po kësaj radhe do të flasim për nxënësit e shkollave fillore në kryeqytet, për shkak se nga shtatori nxënësit e 5 shkollave në Prishtinë do të qëndrojnë në mësim tërditor. Brenda shkollës do të hyjnë në ora 7:45 e mësimi do të përfundojë pas rreth 7 orësh. Kështu nxënësit e 5 shkollave në Prishtinë do të jenë të para që do të aprovojnë mësimin tërditor. Institucionet arsimore që do të jenë pjesë e këtij ndryshimi janë shkolla Fajkonica, Gjemail Mustafa, Qamel Batalli, Ajo e Gjelbër dhe Nazim Gafurri. Këtë e bëri të ditur drejtoresha arsimit në Prishtinë Jehona Lushaku Sadrio. Shkolla Fajkonica është ndarë në dy cikle, ciklin 1 dhe 5, klasët e para deri të 5-ta dhe klasët e 6-ta deri të 9-ta kanë shkuar në objektin e gjimnazit Gjevde Doda. Po ashtu shkolla Gjimali Mustafa është ndarë në ciklin e ullë e të cila do të mbesin në objektet bazike dhe pasaj shkojnë klasët e 6-ta dhe të 9-ta shkojnë në objektin e gjimnazit Gjevde Doda. Për t'u lehtësuar qëndrimin disa orësh në shkollë, nxënësve do t'ju sigurohet ushqimi. Dreka të sigurohet nga kryeqyteti, kemi ndarë mjetet dhe kuzhina qendrore e Prishtinës do të furnizoj me dreka të gjitha shkollat me mësim tërditor dhe kjo është një përmbushje, një premtimi që e ka dhënë kryetari Rama. Ky plan do të ndikojë edhe në trafikun e kryeqytetit sipas kryetarit përparim Rama. Do të ketë edhe më pak stres tek prindrit, sepse nuk ka nevojë prindrit që në mes të ditës të shkojnë edhe t'i marrin apo t'i dërgojnë fëmijët e tyre tjetër kund. Sipas Rames, për ta jetësuar këtë plan, është punuar edhe në digitalizimin e shkollave. Rreshtatorit po ashtu bëjmë me fillu me kurikulum digitale, e cila është një ndihmës tash shumë e mrekullueshme edhe në... Për të diskutuar më shumë se si do të funksionojë mësimi gjithëdhjetor në 5 shkollat e Prishtinës, me mua në studio është drejtoresha e arsimit në kryeqytet Jehona Lushaku Sadriu. Dunja Lushaku, mirë se ardhët. Mirë se u gjeta. Falënderoj shumë që je pjesë e misionit frontal, jam kryeshtar nxënësit, besoj edhe prindrit e tyre për të kuptuar se si do të funksionojë ky projekt që tashmë filloi nga Po, ndoshta fillimisht vetëm me thanë që është e rëndësishme të cekit se në Kosovë ka nevoj për reformat mirëfillta arsimore dhe duhet ditur sakt ku duhet filluar. I shohim vlerësimet ndërkombëtare, problemet kryesore janë identifiku edhe raportet ndërkombëtare kanë rekomanduar që të bëhet ndërhyrje tek klasët e para dhe të pesta për ta përmisuar lexim kuptimin, matematikën aplikative e shumë lëndë të tjera me mësim të shtuar. Dhe duhet thënë që kurikula të cilën Kosova e aplikon është shumë e rëndë për nga pesha për të realizuar në një orar kaq të shkurtë sa e ofrojnë shkollat tona publike. Prandaj del nevoja që orari të zgjatet. Po si të zgjatet orari nëse ka për shembull në kryeqytet shumë nxënës në një shkollë, mira nxënës në një shkollë. Dhe ne kemi ardhur tek modeli që ti ndajmë në bazë të cikleve shkollat dhe ciklin e ult që përfshin klasat e para deri të pesta të aplikohet mësimi tërditor, por klasët e 6-ta dhe të 9-ta deri të 9-ta duhet i lëvizim nga ato shkolla. Dhe për këtë faktikisht kemi ndërtuar një cikël lëvizjesh të shkollash ku dy gjimnaze të Prishtinës i kemi lëvizur nga lokalet e tyre, nga objektet, gjimnazin Gjevde Doda dhe Eshem Qabej, pastaj nxënësit e shkollës Fajkonica për shembull dhe Gjimaj Mustafa shkojnë në shkollën ku ka qenë gjimnazi. Dhe aty pastaj në të ardhmen do të themelohet një shkollë e re, por që si vjet do të
do të... E këta gjimnazi ku shkojnë? Gjimnazi ka shkuar në një shkollë tjetër të afër, gjimnazi matematikor, i cili ka pasur hapësira të bollshme për të akomoduar. Dhe tani janë dy gjimnaze në një ndërtesë. Po kjo nuk paraqet problem, ne i kemi renovuar në tërsi këto ndërtesa edhe të gjimnazeve, i kemi digitalizuar me tabela digitale, por i kemi bërë faktikisht kjo vlen edhe për të gjitha shkollat të tjera ku aplikohet mësimi tërditor. Kjo është modeli që e kemi... Po, se një është figu... Po, modeli që e kemi prezentuar sot. Mullet që dënë në shumë kam? Po, se t'i din që e mësu se jam në fritaj. Kom posë fatë mi posë edhe profesoresh. Po, Arsim, shkolla Gjemail Mustafa, klasët e 6-ta dhe të 9-ta dhe të Fajkonicës, shkojnë tek ndërtesa e gjimnazit Gjevde Doda. Dhe këto mbesin shkolla vetëm për ciklin 1-5 me mësim tërditor. Pra, këto dy shkolla janë në skemën e mësimit tërditor, pas ta është shkolla e Gjelbërt dhe shkolla Nazim Gafuri, që po ashtu, klasët e 6-ta dhe të 9-ta, kalojnë në gjimnazin e Shemçabej, vetëm në objektin aty, dhe këto shëndrohen në shkolla vetëm fillore dhe ofrojnë vetëm mësimin për klasët e para dhe të 5-ta. Parimi është, edhe këtu është modeli i fundit, që shkolla Emin Duraku dhe shkolla Qamil Batali i shkëmbejnë nxënësit, ndërkohë që shkolla Qamil Batali bëhet shkollë 1-5 me mësim tërditor dhe Emin Duraku 6-9 me mësim tërditor. Janë në një perimetr prej 2.5 kilometra katror, që është në kuadrë të zonimit që bëjmë ne në komunë. Duhet thënë që shkollat e mësimit tërditor fillojnë mësimin ka ora 7.25 minuta. Principi është që paraditja i kushtohet kurikulës bazë, i kemi hequr nga kurikula bazë lëndët të cilat janë edukata fizike, sporti, arti dhe muzika, ato do të ligjerohen nga profesor adekuat, të cilët nuk do t'jenë më ngarkes e mësusës, por mësusës i është... Po, pa tjetër, do t'jetë profili dhe më profesional. Do më thonë, tendenza është të rritim... Mësusës ka me mësu dhe në dukot fizike dhe në artë dhe në krejt, po ka me pas... Profesor të edukatës fizike, të arti, të muzikës... Sa arsimtar për shumë ka me qenë, se më thonë, prej klasës... Po flasë për klasën e parë dhe në pestën, për shamull, apo ka me qenë vetëm një mësuse, apo ka me pas ma shumë? Mësusja do të meret me lëndët bazike dhe me detyrat e shtëpis. Mësusja kryesore që i bjën që është... Mësusja kryesore që është kujdestare e klasës. Ajo do të vazhdoj të jetë kujdestarja kryesore, por ne kemi bërë edhe një digresion duke i angazhuar shtes disa arsimtar për të ngritur cilësin, sepse raporte të ndryshme flasim për zhvillim, për nevoj më profesionalet qasjes sportit në fëmirin e hershme. Dhe përton shikon nga njere, fëmite tonë duke pas parasysh që rinë në teknologji më shumë, kanë qëndrim jo shumë të drejt, tani ka nevoj për një qasje më sportife dhe profesionalet e kësaj. Kemi rritur numrin e edukatës fizike të orve, e kemi dyfishuar me qëllim që të bëjnë sport sa më shumë, që dalin edhe në natyrë, të jenë edhe jashtë shkollës, por në përkujdesjen e profesionalet. Në ora 12 është e rëndësishme të thuet që krye qyteti e ka bërë zotimin dhe i ka bërë edhe gjitha planifikimet për gatitjet që ta ofroj një shujt të nxeht të ngrot për nxënësit e cila ofrohet nga financohet nga krye qyteti dhe ofrohet nga kuzhina qendrore e Prishtinës. Së që është jam mund që të ardhëqirë edhe për manë shujtën e nxehtë e që shkojmë drejt në kuzhinë popullore. Mos kide atë edhe unë nuk jam atë. Mas emisionë për shkojnë. Në më thonë, nxënësat hojnë njëherë në ditje bukë të ngroht në objektet e shkollës. Shumica e shkollave nuk kanë lokale për kuzhina dhe për këtë kemi ndërmarë një mas shtes, i kemi shtuar shkollave nga një aneks, i cili është si sal e përshtatshme për të ngrën ushqimin. Ushqimi përgatitet në kuzhinën qendrore dhe sillet në shkolla në bazat ditore. Nuk ka ushqim të ngrirë, të shkrirë, ose nuk ka ndonjë praktik tjetër dhe kjo është në bazë të rekomandimeve ndërkombëtare është mënyra më e shëndetshme e mundshme. Po këtë e bën kryeqyteti edhe për kopshtet, kështu që tani vetëm i kemi rritur kapacitetet e kuzhinës dhe për këtë e kemi mbuluar. E pastaj do të ketë aktivitete shtes rekreative. Qa kemi sjellë risi në këto aktivitete? E kemi parë, do me thonë unë e përmenda leximin kuptimin, e përmenda matematikën aplikative, e kemi ndërlidh sportin me matematikën, ka ushtrime ose sportet të ndryshme. Po, kishte një ushtrim, basketbol me thysa, të cilën sot shkollë
shkolla Faikonica e aplikon. Dhe atë e kemi marrë modelin, e kemi zgjeruar edhe në për shkollat e tjera. Ishte një lojë dashur që po e aplikonin. Sa mirë se i bë atraktive dhe matematikën që ju përgjithësisht atraktive. Po që kjo është esenca, se gjuhën, matematikën, ndërtimin e karakterit të fëmis, të shëndosh, aftësit kognitive, të shprehurit, edhe me zhvillimet e teknologjisë, vërtet fëmit kanë ngjecje në kuptimin, në nxënjen e mësimeve dhe në shpjegimin e tyre. Prandaj është tepër e nevojshme që të mësohen teknika të caktuara për lexim kuptimin. Po kemi bërë edhe mundësi shtesë, që talentet në përshkolla të zhvillohen në art, në kulturë, në muzikë. Dhe për këtë kemi kërkuar bile edhe bashkëpunimin e shkollës Prenk Jakova, ku talentet do të identifikohen në shkolla dhe të punohet ekstra me ta. Jo vetëm nga shkolla muzikës, ne kemi marrë staf të ri, se kjo shkolla. Aktivitetet ekstrakurrikulare nuk realizohen nga mësuesja bazë, realizohen nga staf shtesë. Dhe këtë e kemi bërë për dy qëllime, një për të mos i ngarkuar mësuesit, po edhe e dyta është dëshirojmë që ta ngrisim nivelin e cilësisë, është aftësi engas që po kërkohet që të lidhet kurrikula bazë me aktivitete në mënyrë profesionale dhe jo vetëm në mënyrë anarkike. Tani, dëshiroj të them se ky plan, ky model, nuk është një çpikje jona, është praktikë ndërkombëtare që bëhet në shtetet e ndryshme ndërkombëtare që kanë rezultate. Është zbatuar këtu në Kosovë, nuk e di, a zbatuar dikon? Është tentuar një herë në Prishtinë dhe është ndërprerë. Po, arsim, unë kam bërë analizën e raporteve pse ka dështuar atëherë dhe pikrisht ka dështuar për shkak të kushteve dhe për shkak të stafit. Ne i kemi ndërmuar të gjitha masat që të investojnë në kushte dhe të investojmë në rritje të numrit të stafit. Dhe këto dy parametra kur kemi qenë të sigurt që këto dyja janë aty, atëherë kemi marrë hapin e madh për ta bërë këtë reformë. Normalisht që kërkohet bashkëpunimi i prindërve, se duhet për të funksionuar në harmoni çdo reformë, duhet edhe mbështetja e prindërve, edhe mbështetja e këshillit të shkollave. Do të ketë reagimin nga ana e prindërve, sepse jo, ai se çfarë po prezantoni ju. Nuk ka, përgjithsisht duhet të thënë që ka një përkrahje të hatashme nga prindërit, posaçërisht se ky qendrim ditor deri sot është menaxhuar nga prindri duke paguar deri në 200 euro në qendrime ditore. Në qendrim ditor private. Dhe tani shteti po merr zotimin që ti menaxhoj fëmijët dhe besoj që kjo është në interesin edhe të familjeve dhe i lehtëson po ashtu jetën e familjes edhe organizimit familjar. Edhe normalisht që qëllimi kryesor është ngritja e cilësisë. Mm-hmm. Për këtë duhet të jemi të sigurt që kjo kurrikul e rënd në një orar të zgjatur realizohet më mirë. Edhe dëshiroj që ta theksoj edhe një benefit tjetër, që problemi i çantave të rënda, për të cilën e kemi diskutuar shumë herë, zgjidhet, sepse nxënësit i kryejnë detyrat e shtëpisë në shkollë dhe nuk e kanë të nevojshme që në baza ditore të bartin të gjitha librat. Ata do të marrin ndonjë fletore pune ose ndonjë ushtrim ekstra që kanë nevojë, po jo të gjitha librat. Ideja është që të realizojmë edhe orë leximi, edhe orë diskutimi për tema të ndryshme në gjatë aktiviteteve me qëllim që fëmijët mos jenë të ngarkuar në shtëpi dhe të kenë kohë të kalojnë në mënyrë cilësore me prindërit. Mm-hmm. Kjo është ideja jonë e përgjithshme. Cilat ishin shkollat, domethënë Faikonica? Faikonica, Gjemail Mustafa, shkolla Nazim Gafuri, shkolla e Gjelbër dhe shkolla Qamil Batali. Mm-hmm. Këto janë 5 shkollat. Një kompliment për regjinë, sepse po na shoqëron tepër me shkollën, a këta e vendosin në krah. I falenderoj shumë se ndoshta është edhe pak më e lehtë për të kuptuar atë. Po absolutisht, po më shkruan madje shumë prindër, ta lexoj çka po më shkruan në prind që nuk e pasta mendu këto. Po thotë Simo, po më thotë mua. Ky projekt po thotë bjen në kundërshtim me udhëzimin administrativ që thotë qartë se fëmijët shkojnë në shkollat e lagjeve ku jetojnë. Ky është projekt që nuk funksionon. Që të tregoj, udhëzimi administrativ e thot të lagjeve, po Prishtina nuk ka mundësi që secilës lagjet ja ofrojë një shkollë. Dhe për këtë ne i kemi shkollat ekzistuese. Të gjithë fëmijët për ciklin e vogël 1-5, që është cikli i ulët, do të mbesin në shkollat bazë. Mm-hmm. Nuk ka ndryshime për ta. Dhe për ta është ai udhëzim administrativ. Fëmijët që lëvizin nga ajo shkollë, po prapë brenda zonës e cila e definon kufirin e atyre shkollave, është shkolla më e afërt për të cilën ne kemi bërë zgjidhjen e duhur. Do me thonë, ne jemi brenda parametrave të lëvizjeve. Ajo që dëshiroj të them është se
kemi ruajtur shkollën bazë të fëmijëve të vegjël, ata që nuk munden edhe fizikisht të lëvizin, po kë kemi lëvizur, i kemi lëvizur gjimnazet që janë fëmijë të rritur, dhe ai udhëzim administrativ nuk vlen për atë kategori, sepse gjimnazi Gjevde Doda e ka vetëm një zonë, vlen për krejt Prishtinën. Edhe një lagje si Hajvalia me e që gjimnazin Gjevde Doda është në regull me udhëzimin administrativ sepse vlen në teritorin e krejt Prishtinës. Po, pse veç pas shkollës e mund të sigurisht të i pak to që po i përmendi jo, sigurisht prindërit kanë dëshirë fëmijët e tyre të dërgojnë në mësimin gjëdetor, mi por nuk kanë mundësi. Qka do ndodhë me këto shkolla tjera që nuk janë përfshirë këtë projektin fillestar? Kjo është një nismë e cila ka për qëllim që t'jetë vala e parë dhe do të shtrihet në 4 vitet e ardhshme një planifikim strategjik që ne jemi duke e përfunduar në komunë, e cila pastaj edhe do të publikohet. Është një planifikim strategjik i arsimit komunal, e cila parasheh 4 valë zgjerimi aplikimit të mësimit tërditor brenda 4 viteve për ciklin 1-5 në të gjithë teritorin e Prishtinës. Disa shkollat të cilat ka numër më të vogël të nëzënzve, do të aplikohet qysh në vitin e ardhshëm, dhe disa shkollat të tjela që kanë probleme dënshmërimet më dhe të nëzënzve, i presim deri në fazën e fundit kur ndërtohen shkollat e reja. Ne kemi një planifikim të ndërtimit shkollave të reja, presim që gjatë 2 viteve të ardhshme, minimalisht do t'jen edhe 7-8 shkollat të reja, që do t'i shkarkojnë kryesisht shkollat që janë të mbi ngarkuara, si që është Ismail Qemajli, Dardania, ose si është Hasan Prishtina. Shkolla e Veternikut e shkarkon shkollën Hasan Prishtina, shkolla e 7 Marsi e shkarkon shkollën Dardania, do më thënë ka shkollat e Matit e shkarkojnë shkollën Ismail Qemajli dhe shkollën Pavarësia, e kështu me radhë. Ka një planifikim dhe një analizë, sepse arsim ne kemi analizuar profilin e se cilës shkollë me gjitha problemet. Tani, dëshiroj të thame këtë rast se normalisht që ka shumë kufizime ligjore, por para se gjithash, të gjitha ligjet ndryshohen me vullnet politik për të shkuar për para me reforma. Fakti është sot që ne jemi të fundit në listën e PISA-s. Dhe PISA nga ka treguar ku jam vështërsi tona. Dhe kjo reform është në harmoni me kërkesat e kohës edhe me praktikat ndërkomtare. Edhe nuk dëshiroj që sot të themi që ne kufizohemi brenda ligjeve e njeneve, edhe pse gjithë legislacioni që është në fuqi është i respektuar, madje e kërkan ndarjen fizike të shkollave dhe në gjitha planifikimet strategjike është e paraparë që kjo të ndodhë. Po vetëm nuk ka pas një mundësi ndoshtat që kjo të ndodhë. Po më shkujnë shumë prindë, më thonë, shumë pjo interesant sigurisht. Dikush po më pytë, po ndoshta kjo pak ma vanë, për shkak po thëtë, pyetë për shkollën në rrugën C, pse nuk po ndërtohet? Do të thotë nuk është momenti, sepse po flasim për ta, po më sh i thash se do ta pyes. Është në planifikim dhe është me një organizatë ndërkombëtare e cila e ka marrë përsipër edhe ndërtimin edhe planifikimin edhe do të ndodhë në vitet në vijim. Po shikoni, nuk është një cikël krejt i lehtë realizimi i ndërtimit të shkollave. Ne kemi, paradoksalisht, kemi një zbritje nga fshatrat, një bëshatisje të fshatrave dhe kemi shkolla të reja që janë ndërtu dhe që janë të mbyllur asot. Që mund të zhvendosën? Po, dhe për këtë jemi duke i analizuar edhe për punën e qerdheve, edhe për punën e shkollave që të ndërtojmë vërtet në pikat ku janë në perspektiv për zhvillim. Në Prishtinën e re janë 5 shkolla me IFC-në, me një organizatë ndërkombëtare, me të cilën do t'i ndërtojmë 5 shkolla shtesë, vetëm në Prishtinën e re dhe nga janë rrugët që përfshihet edhe rrugat. Ti kemë këtyne qëndrimit gjëdetu, mësimit gjëdetuar. Normalisht që nuk ndjehemi mirë që ne s'kemi mujtë me bo këtë reformë në gjitha shkollat për njëherë. Po duhet në fazat të caktuara, sepse edhe kjo është një loj përgjithsie që po e marim ne si komunë, si qeverisje komunale, për t'i dalë zotë. Dhe unë besoj që... Nëse një prind për shambull, se po më shkujnë prind, po thot që nuk ka pas përkrahjën e prind, dëmën, ju përkrahjën e gjithë prindurë. Ka prind të cilët nuk dojnë që femiju i tyre të qëndroj gjithë ditë në shkollë. A ka alternativ për ta për shambull që mi dërgune një shkollë tjetër ku nuk është mësimi gjëdetor, a ka... Prindrit janë të lirë të vendosin se ku i dërgojnë fëmijët në shkolla dhe kjo është një lirije të tyre. Dëmën, mundet një nxënës i shkollës, se më thonë,
fajkonica, nëse nuk dënë me qëndru në mësim gjëdetor, me shku në shkollë tjetër ku është mësimi, nuk është mësimi gjëdetor. Po pa tjetër, faktikisht është e kundërta. Ne kemi invazion të prindërve për të regjistruar në këto shkollat me mësim gjëzditor. Unë është rast i parë që po e dëgjoj dikë që dëshiruan... Jo, nuk ka problem. Unë do them që është rast i parë që po e dëgjoj që dikush dëshiruan me heqë. Na jemi në... si me thonë, barikadim për numrin e nxënësve, sepse nuk dëshirojmë që të arrisim numrin e nxënësve, se normalisht është edhe kosto, edhe nuk kemi hapësira për t'i dalë, për t'i regjistruar gjithë nxënësit që dëshirojnë që të regjistruar. Tërku kemi, nuk e di nëse ke pas rast mi po një postim të kryetarit e Lidhjes Demokratike të Kosovës, se ka bo një postim të gjatë, të cilin sigurisht tonë s'mojmë i ledzu, sa shumë gjatë mirë, po mbani përshypje ka titullu Reformat e Jehonës. Kam një ide, me tha, as pak e letë, për mund t'je dalë dhe nisi shpjegimin me plët bindje. Ka folë për këtë projektin, në donë... Faktikisht... Arsim, çdo njeri që merret me gjatë me arsimin dhe i përcjell trendet dhe sfidat, unë normalisht e kam pas një unë e kam një ëndër që ta udhëheq arsimin në Kosovë për t'i realizuar disa reforma të cilat mendoj që do ta ngrisin cilësin dhe do ta përmirësojnë arsimin. Mendoj që është koha e fundit që të marim këso lloj reformash. Është kryetari Abdi Gjiku, me cilin e kam diskutuar këtë vizion, e kemi reflektuar në programin Rruga e Re, dhe në momentin që unë kam marë përgjegjësinë nën kryetares në komunë, e kam pas projektin e mësimit tërditor si ide që për ta realizuar. Por kjo ka koinciduar edhe me vizionin që e ka pas vetë kryetari për Parim Rama edhe që e ka bërë edhe premtim. Por normalisht që e kemi inventuar modelin se si të arrihet aty, sepse është dashur që të bëhen analiza shumë të thukta për të ardhur drejt e ky model. Nuk është diçka që është aplikuar më herët. Është për herë të parë duke u bërë në këtë mënyrë, por normalisht duke i përmisuar gabimet e së kaluarës që janë bërë në tendencat implementimit të reformave të tjera. Në bazë të garderobës, po i bie që sot jeni takuar me kryetarin. Po, e vërtet është, sot isha aty edhe ai më ftoi për të më uruar se që kam arritur vërtet, ai e ka ditur, e ka përcjellur aktivitetin tim edhe e ka ditur sa shumë kam munguar unë në parti për shkak të angazhimeve që i kam pasur në komunë pikrisht për këtë reformë. Normalisht nuk gjithë energjinë time e kam marrë reforma e mësimit tërditor, edhe besoj që për muajt e ardhshëm do të jem jashtëzakonisht e fokusuar në realizim të suksesshëm. Ky mund të jetë një shans për të gjitha komunat e Kosovës dhe uroj që t'jetë e tilë, pra ndaj kam kërkuar faktikisht edhe mirëkuptimin edhe përkrahjen edhe institucionale edhe të Ministrisë e Arsimit për të shkuar për para me diçka të tilë, sepse është në interesin e fëmijëve dhe të familjeve. Jemi në fond të bisedës, po pa tjetër du të flasim pak edhe për vendimin e Ministrisë e Arsimit për të subvencionuar prendrit, pra për të praktikuar diçkat një që kanë bëllë para një vitis e për këtë tekstë shkollore. Ju keni reaguar dje për mes një konferencë për shtyp, si keni parë këtë situatën, pra për sëritjen e një veprimi që është bërë para një vitis dhe si shduket nuk ka pas sukses? Është shumë e çuditshme që vendimet të tilla merren duke mos i analizuar as në vitin paraprak se çka janë të dhënat, çka flasin të dhënat, çfarë mësime kemi nxjerr nga një vendim i tillë. Një vendim i tillë para një viti ka shkaktuar vonesa në furnizim me libra, konfuzion për prindrit dhe vonesa edhe burokratike edhe mundime të mëdha. Dhe asnjëherë nuk kemi qenë të sigurt që deri në fund të vitit nxënësit kanë qenë të paisur me libra. Subvencionimi bëhet, por kjo tregon që ministria edhe përkundër faktit që e ka obligim ligjor për t'i siguruar librat, nuk ka arritur t'i siguroj librat, po u a ka hedhur obligimin prindërve dhe u ka gjujt përgjegjësin që ata ti blejnë librat me parat që i subvencion. A mund të pajisen me libra nxënësit për t'filluar me një shtator fillimin e vitit?
Po ka disa sfida. Sfida e parë është që prindrit ende nuk e dinë sigurt cilat janë shtëpitë botuese për çka janë përcaktuar arsimtarët. Ka një klasë, një prind mund ta ketë një fëmijë në një klasë i cili punon me 5 plan programe të ndryshme të shtëpive botuese. Domethënë 2 libra i merr nga një shtëpi botuese, 2 libra. Dhe për prindin deri në këtë moment ende nuk është subvencionuar, nuk i ka marrë mjetet dhe ende nuk e din saktë se cila. Po shumë prind as nuk e din që ka dallime në mes të shtëpive botuese dhe shkojnë dhe i blejnë krejt kompletin e një shtëpie. Do të vendos shkolla, a vendos arsimtare, kush vendos për këto llojet e librave? Po, janë këshillat profesionale brenda shkollës, aktivet profesionale që vendosin me cilin tekst do të punojnë. Ato raportohen në shkolla, shkollat na raportojnë DK dhe në DK i dërgojnë në ministri. Po kjo deri këtu është në rregull, po të kishte procedurë që ministria pastaj ti siguronte ato libra dhe ti shpërndante në mënyrën e njëjtë, në formulën e njëjtë deri tek shkolla. Po prindi dhe nxënësi do të mbetnin jashtë obligimit që të përzihen në sigurimin e librave. Po tash, edhe pse po bëhet ky seleksionim i librave, ministria po ja hedh subvencionin prindit dhe po i thot siguroj librat. Mandej, domethënë, kjo e detyron prindin me ardhë në shkollë dhe me pyetë se çfarë libra, çfarë kështu që i kushton shumë energji. Edhe mos harroni që subvencionimi 6% vetë ministria e ka deklaruar që 6% nuk janë subvencionuar as vjet dhe ka pasur vonesa në subvencionim, po ashtu asnjëherë deri sot nuk jemi të sigurt se sa prej prindërve i kanë bler librat. Disa kanë pas vështërsi mi gjetë librat, disa kanë pas edhe vështërsi të tjera, edhe këtu nuk jemi asnjëherë të sigurt që ato para kanë shkuar në dedikimin e duhur. Pastaj, pyetja kryesore është, a i kushton buxhetit të Kosovës kjo metode sigurimit librave ma lirë a ma shtrejtë? Përthën që kjo është pyetja ime që e kam pas edhe para një viti, edhe sot që janë pjesë e institucioneve, nuk arri me identifiku logjikën vërtet a është ma lirë a ma shtrejtë. Ndryshë është kur shteti shkon negocion me shtëpitë botuese dhe u aul çmimin se pse negocion në emër të 300.000 nxënësve, dhe ndryshë është kur shkon një prind me 80 euro me blek krejt kompletin e librave. Madje ka prind që jetojnë në Dragash ose në komuna të vogla ku ende nuk ka as librari të shtëpive botuese që mund të merren pa një fitim, pastaj ka librari të tjera që i shtohet fitimi, pa mandej disa prindër shkojnë në komunën më të afërt me blej, që krejt është kosto shtesë për të cilën ne nuk jemi të sigurt që ato para i dalin për t'i bërë. Unë të falenderoj shumë që ishe pjesë e misionit frontal. Shumë faleminderit edhe për juve. Faleminderit edhe ju të nderuar shikues që keni qëndruar me misionin frontal. Me këtë bisedë po japim fund për sot, duke falendruar gjithmonë që qëndroni me televizionin të shtatë dhe duke ju kujtuar se në orën 19:30 është edicioni qendror i lajmeve.